Yo, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhe te një video re për gaming. Mirë se erdhe shipe te loja që muj me thonë 3 herë se një ndër lojrave më shumë ti që i kom pëlqy sa i përket telefonit, a din, ka qenë që ke Scary Teacher. Kishin ardhë shipe një update i ri, kishin ardhë disa epizoda, se kishin ardhë me epizoda dhe thasht i provoj, pse jo, e dini shipe se kum lojt gati ma shumë se 15 më doket, nuk e di sa. Ma shumë se 10, nuk e di veç besej shipe ma shumë se 10 epizoda i ka me Scary Teacherin. Kur si ka pote une ka humbë shumë. Gjohë që kje loj e shipe ka qenë shumë e lezeqme, nuk është naj loj me naj grafik të mira, po normal djetë që është për telefon edhe on është e mirë, por shkak se ka shumë aktivitet në këtë lojën, për shemol ka krumësusja bën loj role merë. Dhe me thonë nuk është vesh mësuse, po bond, kinë se po bënd di shka, kinë se po han pizza, kinë se po shkën sauna, kinë se po dënë mu po princesh, në bazen, tani, adin shumë kos, po mujtë ashket mi përmen. Mirë po shipe, na kina me i provu 4 epizode që ka nërë të reja të kjo loja. A e dini shipe se kreti kum kry, s'ka epizod që se kum kry Scary Teacher, kështu që pe kry në atë që tonë të funde që është Winter Special. Edhe pse shipe, dhe me thonë 3 kam që të, edhe një e kam të një vend tjetër që se kum lujt ato, o është 4 po bëjnë. Dhe me thonë kështë shipe ka të bëj me vitin e ri, që veç sa ka kalu vitin e ri, po unë s'ku mujt atë her me lujt këtë lujen, sepse s'ku po s'ku, kështu që kena vendos tash me lujt, edhe pse është vitin e ri, s'ka lidhe shipe, kështu që e vazhdojnë me Flight 2 Fireworks. Misty sets up the firecrackers for New Year's Eve, make sure that she becomes part of the fireworks herself. Apëshe, on shtu dosh mjëdhejs, dhe me thonë ata fishek zjarë, trakitat, edhe ti mu bon të shka që me ja prish gjithmonë shqipet punën që kja e bën. All right, all of my fireworks are set up. And I've also set the timer for the perfect moment so that they go off in the new year. Don't I have any more of those cinnamon bites? Okej, okay, që përshjet kena të bëjmë me fishek zjarë, na kena me këshu shipe edhe mja prish, dhe me thonë knatësin, që kjo është e bon. Kje shipe po dënë që ta raketat milqu ku të bon të orat 12 i natë, sadin. Edhe tha po shkoj tha të marrë disa kick, sadin. Është mirë shipe mja lëshu zonën e apak që se loje se shumë pëlqen që kje muzikë. Dë që shikje melodi po ma këthen kujtesën e kujna akon ma jërë që kina lujt. Oke, okay, që a kina me morë shipe është? Nuk i di mas pare, kina me morë që të litarin, mas zion është i ri. Attach the rope të Misty Rockets. Me lidh po thët me litar, raketat e që dënë mi gjujt kja përpjet. Oke, okay, ti morë mi edhe që ton për me pi. Këtë kësifar energy drink. Për me në arrit atë e nalë të energjin se s'kemi hiq. Ata e për shipe që ta që i kam dorë që ta donat, nuk e di që kena me bo me to, mirë po si gjithmonë shipe on është mirë mi kontrolu dhomat na, se ju e dini që kure kena lujt këtë loj gjithmonë i kena kontrolu dhomat adin, që se ka pas nëjë sen të rejnë dhomë, veç e kena mara dhe i kena di se që a me bo adin. Se une gjithmonë, sa her tani si shipe nëjë epizod 3 të skejti që i gjithmonë i shikaj vendet, dishka që e apëshe, që kja nuk u konë. Ok, on është kësin gjithës. Nuk e di këto për shak jena me përdur. Bathroom. Këtu s'ka kur, ok. Këtu s'kemi send bëj me kësit flokve. Po du mja po ku i ka raketat kja. Mos i kanë që të dhumë. Ok, jo si poska. Vesh po du me dit ku i ka kje që ta raketat që pëdën milqu. A mos i ka posht, jo, posht mos i ka. Okej, shipe, më duket posht i ka. E unë e zdi që ka jem të bon nalt, okej. Që pena shipe pra dhe në garosh, se edhe në garosh zakonisht të rrinë shumë sena aty. Që jem ka po kjo mu. Okej. Oh my god. Okej, ta shumë i këtu posht mos s'ka naj sen. Ok, piktur. Spost s'ka sen, ha, ok. Ate përshkojnë analt. Edhe t'i këshyrmi që tu mos është game room. Raketa s'ka. Ta marrë me qëtë energy drinkin shipe.
son qitu kja, jo. Qeku i poska. A qes me shqipe litarin. Put the other end some place where Misty might touch it. Vendase po thot pjesën tjetër të litarit, dikun, ku kja po thot nuk e she. Ose e prek, adin. Me vendos dikun. Mos du të për jashta me vendos në ikun? Jo. Okay, let's see. Me vendos jasht, aha, okay, vetëm pak. Mos duhet me vendos tjetër kun, vetëm pak. Kuzhin mos kora i sen. Oh, shit! Oh my god, se kun pa i shqipe se ku kon. Se kun vrejt. Ok, ata shqipe t'ja vendos mi pro qitu, raket, këto. Dikun ku e prek, po thot. Vetëm pak, mos kena mi vendos nalt, dikun, dhe me thon që ati ku rrim kja. Se nuk jem të e dit ku duhet mi vendos. Nuk jem të ditë qipe ku mja vendus që t'litarin, adin dhe me thonë pjesën tjetër. O, vetëm pak, se që ati për para poska diçka. Vesh pak se auto ardhë kjo, që tu poska diçka, anë kësi sene që ketu hunger. Që tu t'ja vendus i litarin, po dhëtë vendusin gjithës. A, për mjë lidhë kjo litari për dore, e pas taj dhe me thonë, kër t'ja nisë kjo mja hunger book, apo me hunger qasi sene, ko me fluturu bashkë me raketat për pjetë, mdukë, këto në shështu. Okej, nuk e ditë të shqipe njerë se ku duhet me quqat litarin. I dinë se kun pos, mirë po që shpeshin ju. Mu pas ka ndosh dhe me thonë mja lidh për qatë ushimin e vetë që kja unë të unë hunger. Okej, është të shku të ushimi tash. I në të apo e shqipe tash nuk ka me po eqë litarin. Kja e ku t'ja njës me hunger, ato fishek zjarët. Aha, another sentiment. Oh, no, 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 no. Cool. Sa i shkon mirë shqipe me lujtë qëtë lojen apo qëtë epizod dhe me thonë kur ka qenë vit i ri, adin mirë po si do qëf. Kjo epizod është për vitin e ri, po s'kem qa me bo. Ok, ta shë kena që tjetër në shqipe. Misty buries the kids under the snow with his snowblower. Let's play with the snowblower to take revenge. Mësusja po thët i vendos bor, fmive, e i milion me bor. Ajde na ta shemloj në ato me bor. I won't let these kids play with snow today. You! Now you know how to play with snow. Okej, okay, që shepa qipe mësusja e poska këtë që e pastrën borën, apo që e ka borën. Edhe po se qka i boni fmive, dhe me thonë i kam lu me borë, për shkak se po thot s'po kom që po thot fmint që po luin jash, nuk pi dën shqipe kja fmint. Shikani shqipe sa lezet borë, po bjen të kjo. Me sa e di shqipe unë nësa kena luj që t'luj, as njëherë s'ka ro borë, apo? Sepse atër ka qenë summer. Ta shumë i shqipe si gjithmona kena këtu na i sen, jo. Atër propesoj kena na i gjon lartë. Mëson kja që të? Se më do këtë soba si e njejt kuka. Ajo, kuka të vendi muzikës. Qajna të lyp na nuk e di. Po si do qëftë. Okej, okay, që tu kja kja, po? E ta shosh që atje. Okej... Okay. Apo në me ditë qysh po më shek kjo mua, bur. Ajne, tu e vrej qipe se edhe pse pja këthen shpinën. Po ma këthen shpinën. Ish pak qa po vizlon që tu? O, shikën e qelësi! O, sun pe kopi qelësin! Aha, vetëm pak, mësën shky shipe kjo qelësi. Për taj, për taj kjeri, për jashtë atë qënë, taj mjeti. Për me hek borë, nështë ta du të me marrë që qilësën, vësh rasish më shkoj syni. Vësh pak, mës ta duen shkoll për me marrë.
A, më ka po, më ka po, okej. Kënë jam po drum? Okej, më po drum ku ka një fshins. Place it next to the door. Vendose të dera, po thot. Vetëm pak, vendose të dera, po thot. Të dera për jo është ta. Vetëm pak, shipe se na duhet. Mos mu i me marrë ne karik kjo që tu e? Sakonisht karikat mund është mi marrë, amo që ta s'po bën. What should I wear to the masquerade party? Kuku që shpja ndërpri zonin që shpon të full, vetëm... Mos duhet që tu mi a marrë, jo jo. Na i karik. Okej, nuk e di shipe, mirë po e di që një karik na vyn. Po, nuk e di ku mundet mu konë që aja. Apo është shkall, nuk e di. Mos është në kuzhinë, mos është kje kuqja? Jo. Nuk e di ta shikaj. Oh my god, që kuku ka. Okej, ta marrë më shipe karikën. Edhe qkujnë atash të dhoma e mësusës, edhe ta marrë më qatë qelsin. Okej, ku e pat kje dhoman? Ku sa largë e poska? Everyone must be so jealous. Okej. Ta mbill mi derën, ta vendos mi karrikën, typ mi lart, edhe morni. I will hang you by your tail, you rat. Okej, kena morë shipe qilësin. Edhe tash po shkojna. Mas pare që të fshinsën me vendos jashtë shpis. A më ka po, a peta? Oh my god, sa i kjeqe. They are in my house, you little blet. Okej, ta vendos me shipe pra pëthot para derës, qëto? Shko hape pëthot së në blonjë këtë mjetin. Run away, okej, me iktash. Oh my god. Sa po më shipune me kuptu që aja fshin sa që është e këthy me kaje zilja, ko me bon ziljen me thyrë këto për jo është, ta? Ma shumë nuk e di. Do është ta mos kena me shkel me këtë mjetin. Okay. Who dares disturb me at this time? Okay. Çish po shihet si po ja kthyem burgjin që kena ka bon neve. Okay. I want to enter this contest. But I'm terrible at making gingerbread men. Aha. I'll just use this gingerbread fire to turn this teddy bear into a gingerbread man. No! No! I'm going to wear this dress tonight. Okej, dhe me thonë, qa këtë të bojë shqipe ke mësu si anë shmi au shpjegu pak. E po, dhe me thonë me një letër, një qmim, që kush e bën një buk. Si njeri. Dhe me thonë buk me hongër, si njeri. Formësit njërejt ka me marrë qmim shumë pare. E kja po dënë mi mashtrua ta me marrë qatë kuklën, edhe me këthy qatë kuklën njëri, edhe me bon si u shim duket. Adin, qashtu dishka? E, une tash, mduket duhet me këthy mësusën, me bon qashtu, adin? Okej. Okej, vish pak ta pres, dhe sa t'hinja ja dikun. O, që aty u po nëllët. Okej, jeni të e po shqipe që aty po është kohën që aje senja ku po vizlën. Me që ato që ke të punu kjo. Do të une që aty me shkua mo njëherë smuj piksoj. Mësë të ullja ja aty. Okej, unë të dosh më ullë, ha? Okej, e kam shqipe vesh sa për me prumë këtu nëllët atin. Sa për me prumë këtu nëllët, me mashtru pak. Okej, shkojna qëtu. Ta prejk me qëtë butonin e kuq. Put the green markers on Misty's dress. Pja marrë mi shqipe që ta markirat e gjelbërt. Okej. Edhe që ta markirat kena mja vendos po thot të... Të robat e mësusës. Vetëm pak. Okej, ta marrë mi në gjitësin.
O, cu Coca-Cola, o, zët sa ofër. O të mnjek, o të mnjek për masë e kam, oh my god. Që tu mdo këtë është dhoma saj. Pjullet derën mëre. Ok, vetë pak, pe pres mës po i mrena. Jo, iki, ok. Që ku e koshi për rubën kja? Kena mja vendus këta. Në gjitësin. Ta është vetëm këta senet kena mja vendus, edhe kena me ikë piktu. Ok. Perfekt. Ta shëjmë ta shkja shqipe që shko me në kryu që ato gingerbread që është. Ka me po kje ta shvitin. What happened? Why didn't the gingerbread affair do its magic already? Huh? Ka, që që këmë bo? Oh my god, që këmë kryu mësusën, që këmë bo? Ta më si buk. Okej. You filthy humans! Did you touch my herbs? Run away, you two! Let's ruin Miss T's day with these herbs. Okej, dhe me thonë këta dytë shqipe kënë të kësy këtë djallë e këtë vajza, ke ja prishi qefin, abet. E më tha, ajde ja prismi po thot gjethët. O, okej, që ku i poska. Jënë t'ja po shqipe ku i poska mjell, që të bimët. Nuk e di që ko me bo me tu. Mirë po duhet po thot mja prish. Mi bondi shka t'keqe. Vetëm pak. A mujna mas pari me i në kuzhin, sepse në kuzhin jenë disenet për me prej. Se pëse ishi pëse kena mja prej, që ta, vësh pa ka kokë të dishka? Oke, që ku ku ka gjella? Oke, pas ka gjella që aty? Mas ka që tu nëj sen, jo, këtu? Oke, që tu ku ka një pirun? Oke. Na vyn edhe nëj sen, oke. E jes t'a vyn. Oke, që tu qa ka? Oke, që thika? Që ku ku ka thika? Shko gjaj po thot herpsat. Edhe mi prej herpsat. Vesh pak, për të kje gjella, na vyn edhe... Okej. Okej, mësu se e dashur. Kontrollojna qëtë vendin. Mos ka nëj sen këtu. Se besajna duhet edhe dishka për mingjyrus. Pa me nëj mi gjujt nëj loq ose nëj sen të kje që të supa. Okej, që ku janë? Okej, në gjyra qipe, një kuqen, një gjelbër. Ta marrë mi gjelbër të në dhe të kuqen. Edhe qkojna tashte që ta herbsat. Okej, kënina smujna... Qkojnë atë që ta herpsat edhe t'ja prejna shqipe. Që tu kjerën, apo? Që? Okej, kena marrë, vendasi herpsat pëthot të supa. Okej. Mja vendos të supa. Përzi pëthot, okej. Oke, tash është bon, e kuqe, vendësja një njërë, oke, gjelë për të nduhet. Për mja dhonë një pomje gjelë për të din. Për, që, apëshe, ikë po thot tash, oh my god, oke. Nuk e di shqipe qëfar supi këm kryu, po e këm shti me hongër që ta gjethët që kja dhe me thonë për titke, për që ta gjethët, të din. Se thoi ke mos mi prek gjethët, të din, dhe me thonë lej një të rritën, e une për i nati për shti mi hongër gjethët e vita. My hand after dinner. Come in, Francis, my love. Stupid! Oh, fine. How dare you? Oh, Skype! Oh my God! What the? Oh, Skype! Logi, she's playing a kind of some suspicious flute. What's my flute theme? Pause, Kagia.
Oh my god, ç'ai gabu. Ok, pësë shqipës se ka qka qenë për këtë scary teacher. Në që se vinë të ardhmen në edhe në epizod kena me lujtë së bashku. Ka qenë një epizod i shkurt, ka qenë shumë i gjatë. Mirë, po si të qeftë, ka qenë qesharak shqipës si gjithmonë që i bëjnë mësuses. Që su ju ka pëlqyë dhe juve mytëne me like, me comment, më sanë që është me moda me bo subscribe. Dhe video në rrasë i rujtë zotë, jo dhe është pasu ju falem të shindë dhe gjithmonë e të njëj. Mirë, pafshin, do shimi shumë shpejt në video të rrasë shqivin.